kur i kthyem studion tonë të bukur, mirë po këtë radhë, jo vet, mirë po me neve, është Dali and Band. Fillojmë me mirëseri dhe shofajmë dhe që pranua të stesën. Mirë se u gjetëm. Jeni të mdhej, jeni të mdhej. Heron e fundit që ju keshim këtu ishin si aktor, ndërsa Dali si këngëtar. Ajder, pa më bërë shumë kohë, vetëm dua që të lutem ta startojmë ditën me një këngë të bukur dhe vazhdojmë bisedën përsëri. Pa problem. Çfarë është juaja? A canuia ton burime, timo i buscara in filia ime. A canuia ton burime, timo i buscara in filia ime. Timo i buscara in filia ime. Oh, amon, o per beline, per con cantande, amane, oh. Më je pujo me dorën tënde, ti moj vajza për me dare. Më je pujo me dorën tënde, ti moj vajza për me dare. Ti moj vajza për me dare. O, amon, amon, amone, o për veline, për kokën tënde, aman, amane. O me goj nuk flasim, si durojim o si spëlcasim. Shihemi o me goj nuk flasim, si durojim o si spëlcasim. Si durojim o si spëlcasim. O, amon, amon, amone, o për beline, për kokën tënde, aman, amane. Sa pozicionuaj, vetë da kisha lutur regjin për një jingle të shkëm të shkur dhe me përseri me pastelet. Dhe ja kur i kthyem përsëri në studio për të vazhduar bisedën tonë me Hajdarin Adisin. Fillimisht mirëseri, e përshëndesim gjithashtu edhe bendin e mrekullueshëm Dali. Jeni më të mirë. Definitivisht. Faleminderit. Po. Si jeni? Top. Top. Bomba. Shoqja teatrale mbaroi tash të fillon vramjet. Po, e vërtet. Në fakt, atë natë që e mbaruam natën e fundit shfaqjes, më njerë nesëm e në fillum me sezonin, edhe dasmat, edhe mbramjet, festat e funditit, gjitha bashkë. Fakt, qëllimi jonë më së ndalemi. Debre, debre, e pjesa më e bukur. Cilë është gjë më e bukur që ka ndodhur vitin 2016, që faktikisht do ta kishit veçuar, qoftë në aspektin të karjerës, dhe në aspektin privat? Nuk e di. Unë e di, që do në thoi. Jo, tu shatë thëmë kur gjohë. Unë e di, ti... Da të zbulojnë, da të o fejo. A pëse të i shfarë bënë? Edhe unë u fejo. Urime atë edhe. Edhe saj përket karierës, falinderit shumë. Kemi pas videoklipin e Kaqoreles, shumë i sukses, shumë një këngë, shumë e pëlqyer. Kemi punu edhe disa projekte tjera. Kryesisht jam i kënaqur. Por mu, viti 2016 ka qenë një lloj si Hajdarit, se ne paralel shkojmë kështu. Bashkë kemi punu, më thonë, ka qenë me vërtet një vit ku kemi ndru diçka tek ne, qoftë personale ose qoftë për grupin.
Na aspekt bot, faqen e prerë. Power, no? Po zna vështë, ti e kryesori. Në aspektin e mbrëmjeve, apo të faktikisht karierës ju, a dhe da kështë dhe që vitin 2016 më sukseshëm? Po, është i sukseshëm, një se sështë, po ka ndodhë disa, ka pas disa rrethana, sidomos në vendin tonë, disa kriza, ma hi, andi, ka politika. Shumica, unë flasë për vendin tonë, për Gostivarin, edhe për Shkup. Shumica e trive kanë ikë, nuk janë këto, kanë ikë Zvicër. Është diçka e cka pëndodhë në gjithë Maqedoninë, do të pa. Pa, edhe pa ka shumë, jënë rallu pak mbrëmjet, nuk ka shumë organizime. Mirë po, aqë sa ka pasë kemi qenë prezent. Po, edhe unë mendoj se ka pas një munges. Shumë serios. Shumë serios. Pa, hi në shkencë. Për të vazhë dhe shkencën. Pa, jemi marrë vesh, nuk të full serios të i. E po, oke, okay, atë e fshkëm me qeshë. Ate edhe, gen. Duke marrë parasysh. Dje, kisha la urë, këto dhe për i bëjsh për pyjtje serios, për qeshë ke asë seriosisht, si me bëje me dalë për mërnaj parti politike, të votoni. Nërsa filonit i krejtë kontër. Edhe unë duke më shumë shumë serios, a më nuk shumë. Se s'kandidosh? Për çfarë? Për kryetar komunë. Nuk i beson në serios. Por nuk duhet jesh serios, janë zgjedhur, është zgjedhur lloj-lloj. Po flas edhe kështu në Amerikë me Donald Trump. Të gjithë mendojnë se është qesharak në një pikpamje, mirë po përsëri. Po, mendoj tani është një mentalitet tjetër ku për shembull mbar është kryetari dalën me ski ose. Ose e thënë sa në autobus do të marrë. Po, pse pa tjetër duhet me Audi me falia. Pse valla njëri është edhe. Po, devet vet. Kështu, e kemi përgatitur. Okej, okay. E kemi përgatitur një loj ku ka pyetje dhe të gjithve ja kemi bërë këtë loj prej ditës së hënë dhe ju do e zgjedhni vetë pyetjen të cilat do ju parashtrohet. Nuk janë pyetje të komplikuara, mirë po janë pyetje të lezetshme. Po, të këndshme. Me këtë do fillojmë. Ajdari. Unë të një pyetje të përgjigjin të dyt. Brepo. Momenti më i turpshëm në jetë. Do shta edhe diçka që të ka ndodhur kështu në jetë në sferën profesionale? Moment, shumë moment e ka kështu. Shumë ka po, ajo... A më është interesant mu më duke që njënë e tjetër kja bëndë që të projnë. Do një forë që ti me ranë atë gratë. Kjo moment e ka plot, si do mos në përdasma, kërë jemi bashkë. Unë edhe ki po, ajo e mira ose i mbulojmë. Nuk është se brejën nga tjerët, ha? Amo, vetë në mrenda në turpra është shumë. Ka ndodhur ndo njëherë kështu para publikut, që të gjithë të vërejnë, ndo shta, ndo një? Ashtu ndodhë vetëm kur bëjmë dhe një gabime dhe i fekim instrumentet me disë atmosferës, dasmës. Ajo moment, ma i kjetë saj nuk ka. Fajnë që tërkundi. Edhe kërkëm fajnë. A, mund të arsjetosh para 500 vetë. Probleme teknike. Adës? Momenti imi ma i turpshë. Ishte para një javë, kur ishte premiera në fundit. Fakt nuk ishte e tushme, po diçka që s'më kishte ndodhë, asgjë, asni he. Ishte momenti kur unë përshëndetesha me publiku, edhe normal pres kolegët përshëndetën, më mërë thradha mu, edhe unë të heci, a gjatë lëvesëm në kësha thyja tavolina që kulushim, kësha i mbi tavolina në kështë e plasë, dhe ishte apë dhe kështë ngellë dishajka, gosht. Edhe unë shkojtë për shëndete me publikun edhe më hiri gësht anë ka. Edhe më betë kundra aty, edhe në gjerë, edhe me qarape. Dole, nuk isha rrugdarje tjetër se do vishëm me drazën në basë. Ra me kombën e majtë, edhe të shkepe kombën e majtë, unë gullë edhe me djatë. Ajo ishte hiti i radhës. E bukur që tash të adizje ka radhës. Na ta pesh me qaj. Unë ta marrë ato, që të mos. Që kema bëni me si më ndërët. Ja, unë bë këto milionet në mbëjtë. Nëse do këshe filluar me 1 milion euro. Fituar. Fituar, a pa, falj. Qëfar do të bëje me to? Po pëse pikërisht të ju të pëtje? Pëse bashkë e neve? Me 2 milion e dina që shumë qëka, po me 1 milion? 1 milion. Po në ndoj se nuk lënë dëni i rëllë ajo se 1 milion ose 2 milion. Për fukaran njësë. Këmëtoj. Qëfa do kësha bë, po nuk e di, shumë sende do kësha bë me një edhe mundet edhe do më kështë e lytë me ndja. Yes, se rësaj. Pa, pa, bëjën të, ma thuj se... Shumë pare, jo, besa, nuk kam përgjigje për.
Me dy thaj nuk di çka kisha bë, po me një? Nëse do kishe fituar 1 milion euro, sigurisht milioner dhe isha bë një. Me atë 1 milion dhe kisha bë shumë miliona tjera. Si? Po, kanë thënë një thot milion i parë, rohën bërë. Po të shumë letë e ke fitu këtë. Një prelas. E bukën shumë. Zina, faq. A, shkëm edhe me një këngë? Ok, shkëm e një këngë. Shkëm. Regjia, shkëm e gjinë dhe shkëm edhe me një këngë dhe këtë jemi përsëri me bisedën tonë. Me nëzi po presë ta dëgjoj këngën e radhës. Se u knaqja shumë. Ok. Zemrën e qëtë.
dashurin që kam për ty, jo nuk e ndroj për këta dy sy. Standby. Dhe që është këmë e gjingë dhe këtejme për sëri në studio. Për zgjodhë dy kënga shumë të bukura. Keni një repertoar shumë të bukur. Sa është e vështirë të performohet faktikisht? Është pak se duhet ta kesh atë melosin popullor në zemër. Për pos kësaj, kur vjen me kërkesa, i fillon në repertoarin e juaj, edhe vjen... Çfarë nëse kërkojmë ta lava? Atër, mire të ajdari. Vetë shko në dorë. Vetë më i thamë, urë më këtë. Shalter, broj, jeda. Jo, seriosisht, a këndon një talava? Jo, asë njerë dheri tashë edhe nuk e kam nërmer. Jo, se jam diqka kategorikisht kunder talavas. Nuk e pëlqej, nuk së ma do shpirti, nuk ma do zemra. Nuk është stilim, edhe nuk e bëj edhe nuk do të bëj asë njerë. Ma e men. I bindur për këta. I bajve. Si përësi balafaqoni kërkesat kërgjë vinde për mbramje? Nga popullore, diçka shumë me argëtuse, faktikisht, në diçka balat. Kur ka kërkesa, më varet edhe prej kërkesave, nëse është kërkes në një kënke, bukur, shqip, dhe t'ja gjej vendin, nëse jam shembul në fazë ku jam duke këndu zbavice, moderne, do t'a bi punën mas 3-4 këngve t'kthehen prap ke muziket e vjetra, që t'ja plëcoj dëshire. Do t'i them do prasish pak, ose pak ma vonë, nëse nuk është momenti, ama do t'ja plëcoj, nëse është këngë e bukur. Nëse është dhe një këngë këshu, nuk e plëcoj. Po, mbramjet, mësë të tepër mi i keni në gostivar? Mbramjet i kemi më tepër në gostivar, kryesisht, po i kemi edhe në Tetov, kemi edhe në Shku. Kur do vinin ku manu? Kur do në thimë? Kur në thimë një ati... Që që tu i ka pjeni? Për bes ka pare, bes prejti që... Pa pare të që mërë me pa. Okej, do të sigurojme që edhe në ku manu të vinin. Kujo Dalia për vitrinë? Dalia... Ke pizza mija. Nuk e që Tetovën këtë gostivarin kategorikisht. Tetovë të regoj këtë punën e mijës. Që sa vite kërë? A, po. Të të regoj këtë, jo, këpuna e mijes, fakt ishte vjetë, vit i ri, 2016 e pritëshim, edhe atë pronarin e kemi shakë shumë të merë, është adhërus i muzikës pas tër Shqipe, sidomos muzikës Gjakovarë, është king, edhe tha, e, ku jeni për vit ri, i të regomne, a ke unë kur dë vini? Ashto, që si kjo, kur dë vini në këmë bërë? Tha, kur dë unë të vini, ke unë? Tha, shku e dive kur dë në atherish? Në matë, tha, jeni t'i lirë, 2007 metë, një vjetë parë, të është pa, ke unë i vjetë. Edhe usosë që ke usosë kjo. A jeni matë lirë për në këma nëpës? Varet kur. Nuk më the usosë që kjo. Nuk, për këma nëpë, usosë puna. A, okej. Ama kur nuk dhije. Të vazhdoj me pyetjet. Ti marë këtu, sepse i kam lënë këtu. Okej, të filloj me ty, këtëherë. Fëtyrën e kema bindë, se. Shumë serios duke. Serios. Bjondët apo brunët? Cilat? Nuk i veqetën, tregu i drejtë. Nuk lundë një rol. Qo dhe kësha thonë? Cilja karakteristike i veqetën e një fama? Qëka të dënë, faktikisht, si është fan në ideja, e fejume, qëfar karakteristika për qënë të fejume e jëtë? E fejumeja jeme, njëherë duhet jetë budale, si jo mu budale. A, më televizijë, të fejume e budale. Po, ali, po, kretë bota e dinë, a e nuk budohet. Jo, e thëmë formë shakaje, e thëmë, nuk mundet unë të kem një fejume, serioza, ashtu, përshka këse mu... Nuk e kam jetën serio, jetën e përdiqme kam me qeshme, me të folme, me shakaja, me sendet tila. Edhe unë për vete nuk do kësha preferu të kem një partner serios, ashtu, mos këtë, kjo kështu, principet të strikta, dhe më thonë, të të prera i kam i na. Normal që jeta pa principe nuk ka kuptim, po nuk të jem ashtu serios. Folj, folj, s'ke pas po me doktorti. Komë një doktor kësh përja. Po ti?
E bjonde apo brune? Po. Brune. Brune. Pse brune? Ma shumë, ma shumë. Për shkak të barceletave për bjondet? Jo, ve, nuk, jo se jo se kam kundër bjondeve, jo. Nuk kam kundër asgjë. Po, ma shumë. Nëse janë shembull një bjonde dhe një brune, ka brune. Ka brune, një kënseni, pa. Okay. Se të po dëmë të pyesë. Ka dhënë brune, jo. Okej. Brune, të vazhdojmë. Të sjedhësh. Hajde, bruna. Oh, wow, ja, ja. Kësë e gjatë. Çfarë do të ishte më e vështirë për ti? T'ia shprehje dikujt dashurinë apo t'i shprehje atë se nuk e do? Të thuash të dua apo nuk të dua? Bëhet fjala gjithmonë për një femër. Po, normal. Mendoj që gjithmonë jo, jo. Jo, po mendoj kështu jo në mënyrë shoqërore. Jo, përsisa. Shumë normal jo, po do po. Më e vështira ti thuash nuk të dua. Pse mendon? E, pse? Se kur vjen momenti ti thosh të duaj, ke përgatit terenin, edhe pritet diçka e mirë edhe me kënaqësi e thon. Mas kësaj, mas i ashpraj dashurin, ajo dashurohet, ti dashurohesh, kalon një periudhë, tero probleme. Po çfarë nëse ajo nuk dashurohet? Kjo është problemi, sepse, shiko, gjithë unë nga ato se çfarë i kam pyetur njerëzit, thonë, është shumë e vështirë të them dikujt të dua. E pse? Sepse nuk e di nëse do më doj edhe ai person. Jo, atë problem ka ai me egon e vetë. Po. Ka frikë më i thotë ajo nuk të du. Unë gentin e du, nuk më intereson genti, jam don mua, se më don mua, shembull më. Po më porzim sa. Po, pra ne thon, varet pi situatës. Po. A, ma problemo kur donën e ti si di thosh ti nuk du. Ti qetësej. Më e vështirë. Edhe unë pajtoj me mendimin e Ajdarit se kom pas disa raste kur o dash të them nuk të dua. Edhe gara pak si shpesh tash. Pak si shpesh, po s'ka lidhje, kupton se kur ajo të dua mund del kështu, mund del shumë lirshëm të tregoj drejt kështu. Se e kam zemrën e zhon, po dash ti për krejt. Po. Abe shumë i open minded ka zemrën. Edhe më problem ka qenë për shembull një periudhë nëse një femër dashurohet edhe pastaj si do ti them, "Ah, ti këndej Mendi të prit me po gabim ajo që thonë. Ja, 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 shef, nuk mundet, nuk shkon më kështu zan. A kupton? Po jo, çfarë nëse nuk je në një lidhje? Mirë po, që në fillim dikush të shpreh ndjenja dhe ti nuk e don. Unë jam shumë realist në atë rast dhe i tham, "Ok, ne mund bëjmë çish të bëjmë, ama unë nuk du." Nëse para lidhjes ti shpreh dikush ndjenja të rajen, ose as pa më lidh me ndjenjësi të dush. Po ai dar ka, jo, ashtu. Unë kisha një shumë pyetje ne kisha, po më mirë është me faktikisht është më vështirë. Të thuash nuk të dua, apo më është vështirë të thuash më fal. Por ndonjë gabim që nuk është fajot, kryesisht. Më fal. Fjala më fal është shumë e zorshme. Shumë e keqe. A duhet të jetë kështu? Unë zakonisht unë për vete personalisht. Fjala më fal, kur ma thot dikush, nuk është se edhe ka shumë vlerë tek. Atë më falin, mendoj para se ta bësh gabim. Mi po, dikush mund të bëj gabim e kështu, pa dashje. Pa dashje, nuk ka nevojë të më thotë më fal, ja fali vetë. Mm-hmm. Të më bëjë një gabim e të më thotë më fal. Ajo nisoj si unë, sot shembul më visha në emisione, në tafkas gjenë një të me më falë, së në erë. Falë, falë, s'ka. Zgjëmoj, ma. Është vërtet se do një farë përgjithësie. Pak mbaret edhe kush ta thot edhe pse ta thot. Mbaret shumë mbaret arsye, pse nuk mundet të ta falë ndi, nuk është diçka. Kërkoj falje dha. Edin diçka që nuk e kap truri i njeriu, edhe më fal, po si bën fal? Edin. Edhe para ta mendoj se mbaret disa sende falen, disa sende nuk falen. Për shkak se ne njerëz jemi, vetëm Zoti i fal krejt. Si për shembull, çka nuk falet për Adisën? Tradhtia? Tradhtia dhe rena. Para shto jo has shqiptar ashtu. Ti ma katundar. Sa shqiptar, këta e shqiptar. E në qëfë se tradhton ti? Ha? Ha? Une nuk tradhton. A pret falje pre... Une nuk tradhton. Fal. Qevi ato si qeshin. Fal. Ju, a jeni me mua, a jeni me genti. E bukur shumë, shkojmë edhe në pyetje tjetër. Duket se përderi sa Ajdari lexon pyetjen, çka vitin 2017? Keni menduar diçka të bukur? U shumë na kështu impresion që tregoj drejt edhe kemi një bala.
të cilën shpresojmë t'ja realizojmë klipin. Edhe kemi edhe disa sende tjera të cilat nuk do t'i zbuloj tash se për shkak se duhet të konsultojmë edhe njëherë me grupin. Po mendoj që do jetë një vit ku do të nxjerrim pak shumë sende. Okay. Nuk dyqoj. Ta bëj të qartë për publikun që po e ndrojmë pyetjen për arsye se këtë e tham, është çfarë të tërheq ndaj gjinisë sekundër. Ka dy harpin nuk e të nxjerrë ndaj gjinisë sekundër. Nuk ka nevojë të ta themi tërheq. Nuk bëjmë hile kështu, nuk është dhënë një pyetje. Ke gjinisë sekundër të gishtin. A keni vrejtur se si unë jam në këmbë dhe ju jeni ullër dhe unë jam femër dhe ju jeni vresh? Nuk e kum lexuar pyetjen, vetëm fjalën e fundit, si thot? Përsëri? Përsëri gjinisë sekundër. Ha, këndoje një këngë dedikim dikujt prej gjinis sekundër. Në refrenet si, jetë. Ndo një femrës. Le që jetë edhe fëjumja jote. A, t'ja këndoj? T'ja këndoj? Nuk është... Pa. Kështu? Okay. Po. Të cilja ka merë? Një kjo? Refren, apo një pjesë ndo një këngë. Zum ftyr, ju lutëm. Ta këndoj një këngë? Ju lutëm. Shojmë të cilja ka merë, serios. Shkojmë. Së më kujtojmë. Te kjo ka mirë. Po t'jemi bashkë ne të dy, do t'na shikjojnë me zili, e do t'na flasin në sy, sa duhemi unë dhe ti. E bukur shumë. E bukur shumë. Bravo! I madhër. Të angresha dhe një pyetje. Jo, se mi nxipritim jam drupit. Jo, po, me që... A përnë të asjet një pyqe, jo lukë. Shumë për ndërë. Gjithu u temë. Hera e parë, kur ke rënë dashuri? Ju kjetë me dashni, kjo kjo me të kondër, t'i qka. Pa në më pyta të bëhë gëndë. Që të regoj drejtun, herën e parë, kom rënë dashuri, para një vjetë e gjysë. Ose... Edhe më baroj me të ukururzohu, asajo dhe jem të ukururzohu. Shumë romantik se këm prejtë për tjeqë. Valë dhe bile s'këm rast një ndështë. Tregoj drejtë, unë jem shumë i sinqerë për kështu sende. Me që jeni fëju këtë vetë të dëtë, a kene bu me plan jo? Jo. Jo. Gjithë sendet nga kanë erë spontanë, shtu po? Me që e kene vendosë, faktikisht të këthani një, faktikisht të fillojnë një kapitull të ri të jetës, tu e të kushtimisht, apo prej këti faktikisht për momente që jeni fëju. Si do e jetë një definicionin? Si në definicionin dashunis. Dashuria është... Lule. Lule. Ujitësh, po se ujitësh, ujitësh, vyshke. Ajo, kështë për publik. Për muhalë është ndrejshë. Ajo, Lulia. A s'ka lidhë, atë e kanë shpik poetet. Por dashuria realisht është për mu një kontratë. Kontrat shpirtrore. Shpirtrore. Lidhesh, edhe du t'im përbash kontratës. Qarë përmbana jo kontratë? Më varet pi partnerit, pi advokatit. Qfar kushtë është ki në kontratë? Shembul ki parës ta kushtet e vetë. Cilat janë kushtet e tua? Kushtet e mija. Kushtet e mija, kushti parë, është besimi. Besim ke njëri tjetëri, kushti dit, renat nuk i du hiqë. Me rejt, ose unë, ose ajo, prishët kontrata, kitë prishët. Okej. Dashuria për ty? Dashuria për mu është një... Dy lullë. Pojtime. Dy lullë. Ajme se faktin e fundit shumë romantikje bo shprehme. Jo me pa, vakti ashtë o vitiri, e kuptan në atmosfera. Në fakt, dashuria për mu është një... Kueti, si smundja është e... Korabi njëherë... Korabi njëherë më tha një muabit që do të mbaj me... Tha... Adi, sobe, ku je unë një tërgoj? Thëmë që kom dalë me të dashurën... Atë këtë tha... Rejra, tha, si gripi është e në... Dhe të kalonë... Bukur që më ndër që ka dhe me një pyqet të fundet... Edhe për ju them të mendoni të cilin... A do i përgjigjesh edhe te? Do të përgjigjesh edhe te. Nëse do t'ja kishe vënd ti emrin vetë vetës, të pakëzosh vetën, qëfar emrin do t'i shtej? Gjergj. Akil. Adem.
Bukur shumë. Cili do të jetë urimi juaj do ta shikoni këtë kamerën këtu? Për vitin 2017 për të gjithë ata të cilët po na shikojnë. Ta nesër. Për këtë vit unë ju uroj të keni një herë pikë pari shëndet. Të keni punë, e ne të keni pare. Tjera të kitë vetë. Faleminderit. E, këta që i tha Adisi më përsërit e mund dhe u këshavru edhe fat. Fat. Pse fat? Pse fat? Tregohat shembullin. Shembull, si shëndeti, paret, e ke parasysh? Edhe ka një rast, se i disi thënë, ta kje shëndetin se paret vini shkojnë edhe fati, s'duhet fati? Ato ke Titaniku që kanë u thonë, kitë kanë pas pare në shëndet, po fat në kanë pas. Fat s'kanë pas e kanë dhe. Që që uroj shëndet, fat, ljumë të ri, tjera të vim vetë. Gjitha të vjetë jetë. Për fund, a pe përbillim emisionet me një pikë muzikore, ju lutem. Po, do të përbillim me... Ishte knasi që ju kisha emision, shumë falim deri që pranduat ftesën, vitin 2017, atë që ju arruat, jo publikut një aurë e juve. Falinderit shumë. Dhe shpeset të shihemi pra. Pa tjetër. Nuk i djetë si aktor apo si këngëtar, me rëndësi që të jeni këtu. Jo, ta shtë jeni me tre dalme si modela, bo me të Regjia, shkoj me jingle derisa të rregullohen dhe të zgjat pozicionohen në përvendet e veta.